Me çeljen e sezonit veror, vjet re një rritje e kërkesave të drejtuesve të automjeteve për prerjen e kartonit jeshil. Kjo për shkak të destinacioneve jashtë Shqipërisë që ata përzgjedhin për të kaluar pushimet verore. Ky siguracion mbulon dëmet materiale dhe shëndetësore që mund të shkaktohen palëve të treta. Si rezultat i përdorimit të automjeteve me targa shqiptare jashtë territorit të Shqipërisë nga mbajtësit e mjeteve motorike. Sipas drejtores së një prej kompanive të sigurimit në Korç, Zana Ibro, çmimi i këtij siguracioni ka ngelur në të njëjtin nivel, por kërkesat më të larta janë ato për siguracionin dyjavor me një shumë prej 40 eurosh. Primi sigurimit mbetet i njëjtë, ashtu si ka qenë. Më tepër kërkesa ka për kartonin jeshil dyjavor, për lëvizje më të shpejta, edhe një periudhë kore më të shkurtër. Kjo mbetet 40 euro, dhe kërkesa të tjera ka pasur edhe për kartonin jeshil një vjeçar. Kjo duket që në këtë sezon turistik fluksi është më tepër i lartë në këtë periudhë. Edhe ne mbetemi gjithmonë në përgjigje të klientit, duke mbështetur kërkesat e tij, nevojat e tij, edhe duke u përshtatur klientëve sipas kërkesave të tyre. Kartoni një vjeçar varion nga 400 euro, që është primi total, dhe zbritja e mundshme që ne mund t'i bëjmë klientit është deri në 320 euro. Kartoni 3 mujor është nga 130 në 115 euro. Kjo duket që ka kërkesa më të larta. Kërkesat më të larta për prerjen e këtij siguracioni janë ato për në shtetin grek, ndërkohë që kërkesa ka pasur dhe për shtetet Itali dhe Maqedoni.